Jemi në studio me kandidatin për deputet të Partisë Demokratike, Iglit Cara. Mirë se erdhët. Ne do të shërojmë të pyesim fillimisht për fushatën zgjedhore. Jemi në fund të saj, ka qenë një fushat atipike për shkak të masave anti-Covid, po nga ana tjetër ka qenë e shoqëruar me problematika të shumta. Për shembull, opozita ka artikuluar shpesh shit vlerën e votës. Si do ta cilësonit ju këtë fushat? Atëherë është vërtet që kjo fushat është atipike, siç e tha dhe ju, për arsye të pandemisë. Dhe kjo ka sjellur që kuptohet që fushata është ndryshe nga gjithë herët e tjera. Por gjithsesi kjo nuk na ka penguar që ne të jemi para qytetarëve të bashkëbisedojmë, të marrim hallet e problemet e tyre, çfarë ka kaluar në këto 8 vite dhe pse jo të jemi pjesë edhe të zgjidhjes së tyre në qeverinë e ardhshme pas 25 prillit. Për sa i përket problemit që ju ngritët të shqiptarëve së votës, ky është një problem që ka vite që ekziston në Shqipëri dhe gjithmonë protagonistët janë si të thuash aktorët lokal të Partisë Socialiste, por edhe për gjithë Shqipërinë. Kuptohet që Partia Socialiste është dalluar në këtë fushë, por kjo nuk do të pengojë as pak fitoren e Partisë Demokratike dhe Alaat dhe Caj. Ne them këtë në bindje të plotë sepse pavarësisht këtij fenomeni, por dhe intimidimit që po i bën administratës, kjo nuk do të mjaftojë. Sepse në kjo tregon në fakt, kjo tregon dhe problemin e madh që ka Partia Socialiste. Në fushatën e saj, siç dhe ju keni parë zoti Rama, ka një problem mallor. Nuk merret fare me 8 vitet që kanë kaluar dhe nuk jep llogari fare përpara qytetarëve se çfarë ka ndodhur në këto 8 vite qeverisje. Kuptohet që qytetarët e dinë. E dinë që qytetarët sot që janë më të varfër se 8 vite më parë, ato dinë që korrupsioni është kudo në këto 8 vite. Kjo ka sjellur që familjet e tyre të kemë probleme, ka sjellur që 82% e rinisë shqiptare kërkon të hiqet, tregon që nuk ka shpresë, ka dështimin në shumë komponent, ka dështim edhe në dështuan edhe në forma arsimore, ne jemi dëshmitar për këtë, dështuan gjithashtu në bujqësi, nuk kemi fare në zhvillim të bujqësisë, gjithashtu e ka pasur probleme të mëdha për sa i përket punësimit, ne sot kemi shumë të papunë dhe prandaj kemi edhe këtë numër të madh emigrantësh rreth 480.000 në gjithë Shqipërinë. Pra e tërë qeveria e Ramës në këto 8 vite dëtohet që është një dështim i plot. Kjo kuptohet pasaj në çdo dalë në çdo qelis familje, kuptohet që ato sot në 8 vite janë të rënduar në faturat e energjisë elektrike, në të faturat e ujit dhe të karburantit. Sikur të kapi vetëm këto 3 elementë. Atëherë ne do të shohim që fatura e energjisë elektrike për shkak të rritjes së çmimit për kilovator është sot minimumi 30.000 lekë më lart. Ju kujtohet që në vitin 2013 ne kishim edhe një fashë mbrojtëse për familjet të cilët nuk konsumonin mbi 300 kilovat. Gjithashtu për sa i përket faturave të rrisjesit, ato janë të larta, mos harrojmë edhe taksën e karburantit, 24 lekë për litër, e cila është një taksë që ka rënduar shumë, sikur 100 litra në muaj të llogarisim i bie afërsisht 4.000 lekë. Pra, qeveria Rama i ka marrë çdo familje shqiptare në përgjithësi, i ka vjedhur rreth 70.000 lekë, që do të thotë në 12 muaj janë 840 dhe në 8 vite janë afërsisht 6 milionë e gjysmë 7 milionë lekë. Pra, kjo qeveri ka marrë në mënyrë të padrejtë, i ka vjedhur në xhep qytetarëve të dushtë të gjithë Shqipërisë rreth këtë shumë të madhe para që tash 7 milionë lekë. Kjo është gjë e cila duhet thënë, sepse me thënë të drejtën përpara se të flasim për projekte të mëdha, si shkret zoti Rama përse për këtë projektën e 3D të aeroporteve dhe autoportet, fillimisht ne duhet mendojmë për qytetarin, sepse mbi të gjitha, rëndësishme është që tjetë qytetari në plan të parë dhe jo projekte 3D dhe ato fitim prurëse vetëm për Ramën dhe grupin e ti. Pra ne e thoja që thashë që kjo fushat e vetme gjithë që i ka ngellur Ramës është që të shkojë drejt shqiptarëve të votës dhe intimidimit. Por, ju them që ne kemi vëmendjen e plotë për këtë fenomen, kemi ngritur grupet e punës, kemi dhe po shohim me mëmësi, por kemi dhe ndihmën e aktorëve ndërkombëtar, institucionet ose BE-u Diri dhe institucionet të tjera ndërkombëtare që po e shohim me vëmendje këtë proces. Shqipëria është ndoshta vendi i parë në Europë që e ka kaq të theksuar këtë fenomen dursi, është në top list për sa i përket fenomenit ose tentativës për shqiptarë të votës. Ardian Çela dhe gjithë stafi i tij, duke filluar si kryetar i shtabit politik Partisë Socialiste dhe e tërë piramida e tij sot në jam fushat jo për të premtuar shqiptarëve se çfarë do të bëjnë në 4 vite, por janë duke i ofruar para. Kuptohet që qytetarët kanë një zgjedhje për të bërë. Edhe nëse kjo ofertë shkon tek to, kanë një zgjedhje për të bërë që duhet të thënë, atëherë do pranojnë që masi janë vjedhur, siç thash me 7 milion lekë, të pranojnë një ofertë me para
dhe pastaj të vjedhen përsëri dhe 4 vjet të tjera, apo duhet të bëjmë ndryshimin e madh. Unë jam I bindur që ndryshimi do të ndodhë. Nuk do të mjaftojnë lekët kurrë dhe unë jam I sigurt që qytetarët do ta refuzojnë këtë ofertë Partisë Socialiste që është vetëm lekë dhe intimidim, asgjë tjetër. Ju përmendët që vlerën e votës, por ndërkohë edhe intimidimin. Kur thoni intimidim, keni parasysh presionin e administratës? Eksakt. Presioni administrator këtu e kam fjalën, mos harrojmë që presioni administratës është I madh. Jo më larg se sot kam marrë mesazhe nga administrata që në takimin e Ramës ato janë detyruar me dhunë të shkojnë dhe të paraqiten para orës 4:30 me apel, siç ishte edhe në port. Nëse do të shihni takimin e portit, nuk kishte fare aktor që punojnë pranë autoritetit portual apo në sikur dhe në operacionin private, po ishte e tërë trup e administratës, antar Partisë Socialiste, shumica të dërguar aty me presion. Ju përmendët projekte 3D, njëri prej tyre është edhe I portit të Durrësit. Jo vetëm në fushat, po shumë më herët keni thënë që nuk jeni, keni nënvizuar pikërisht që nuk jeni kundra shndrimit të portit në Marinë, por jeni kundra këtij projekti. Pse? Eksakt, kështu është Rina. Ne, unë personalisht, kthimin e portit në Port Marinë e përshëndes dhe jam plotësisht dakord që porti Durrësit një të ardhmë të jetë Port Marinë. Por kjo në asnjë mënyrë nuk më bën të më arsohen sytë që të mos shoh një vjedhje të madhe, një mega vjedhje që po bëhet në portin e Durrësit. Pse e them këtë? Atëherë, nëse ne do flasim thjesht për marinën detare, po bim dakord. Por nëse do të shohësh nenin 6 të ligjit që ka kaluar në parlament në datën 30 orë, më sa më kujtohet, atëherë aty bëhet fjalë që kjo marinë do të bëhet në kundërshtim të ligjeve të Bashkimit Evropian dhe ligjeve tona, kur ky port jepet pa konkurim. Pra, siç e tha edhe vetë në fakt, në ditën e inaugurimit, zoti Rama tha miku im I vjetër. Pra, duke që po e jepi miku të tij pa konkurim, pa procedurë, fare konkurruese I gjithë portit Durrësit. Po qytetarët e Durrësit duhet bëjnë një llogari shumë të tjerë dhe unë do t'i drejtohem pa bërë, pa e futur në nene, që mos ngatërrojnë qytetarët e Durrësit. Atëherë ne kemi një pasuri kombëtare, e cili është porti Durrësit. Që me të drejtën është port strategjik, nuk është vetëm I qytetit, por është I Shqipërisë dhe është rajonit. I cili realisht ky porti, nëse do të flasim me vlerë, është minimumi kushton, nëse do të shohim të gjitha setet, kalatat, mos harrojmë që një kalat pavarësisht në 15 metra gjerësi është rreth 60.000 euro. Që do të thotë nëse do të marrë një pikë 2 bien afërsisht ke 1.2 miliard euro vetëm portin. Por nëse do të shtosh dhe vlerën e tokës 100 hektar të falur, atëherë bie që ne si qytet po dhe si Shqipëri po vëmë në dispozicion 3.2 miliard euro. Pyetja është në moment që një palë deklaron që do të vijë të investojë 2 miliardë. Pyetja është për çfarë investon këto 2 miliardë? Sepse nuk është marinë. Bëhet fjalë që këto 2 miliardë bëhet fjalë për ndërtim banesa, të cilat në momentin që do të shiten apo do të kryen funksionet e tyre edhe si hotele, asnjë lek nuk I vjen popullit shqiptar, por I shkojnë të gjithë kompanisë që e merr. Dhe atëherë, nëse do të ishte një kompani e cila do të kishte me aksione, pyetja thjesht që do të ishte është nëse ne kemi 3 miliardë afërsisht euro dhe pala tjetër ka 2, a duhet të ishte 60% për palën shqiptare dhe 40% për firmën e marrë? Është gjëja më normale në botë, sepse në bazë të shumës të aksioneve që ke nuk ndodh kjo. Zero fitim për qytetin e Durrësit dhe për Shqipërinë dhe I gjithë fitimi nesër në investimin, se kjo është vetëm faza e fillestare e investimit, se në shitje kuptohet që nuk do të jetë më kjo shumë. 3 dhe 2, 5 miliard, por në shqitje mund shkete 15 miliard euro dhe ne nuk marim asgjë. Dhe pra, edhe në këtë plan, pra duke e parë thjesht si investitor të tokës, ne humbim shumë, humbim para publike, edhe mbi të gjitha me thënë të drejtën, po edhe unë jam kundër edhe në ta mendoj, sepse me thënë të drejtën jam kundër që ky port të bëhet me ndërtime, pamërsisht përfitimit edhe si kur të kishim, sepse mendoj që mbi të gjitha qyteti Durrësit duhet të ruhet edhe qyteti rrymë dhe trashëgimin. Do të kishte një studim fizibiliteti të gjitha. Tani ta mbyllim Durrësin dhe ta rrethojmë ndërtimet e marr, ku të gjithë dim që ne nuk hym dot brenda, sepse këto në gjithë botën këto kompani e përdorin si aset të tyre në tokën dhe nuk pranojnë do të hyjë me para, nuk hyet as në kushte normale. Pra, e gjithë kjo është një mega skandal, një mega vjedhje që nuk ka njerëz që mund ta kundërshtojë. Pra, e përsëris jam pro portit, I cili mund të kërkojë një investim 15 deri në 20 milionë euro, po pse duhet të falim 100 hektar tokë? Pra, është një
është një zënie e tërë hapësirës, ku dursagët nuk do të shohin më drejtën, po do të shohin ndërtimet e tyre, mund të jetë të luksit, mund të jenë të bukura siç paraqitet Rama, por nuk janë dëfshëm për qytetin e Durrës dhe ne nuk përfitojmë asgjë. Në këtë sens, jam kundër jo vetëm se prishet imazhi i qytetit që mendoj që Durrësi duhet të ruajë vlerat e veta, por mbi të gjitha edhe sikur të binim dakord, qoftë në një referendum, mbi të gjitha nuk bie dakord edhe në për sa i përket marrëdhënies, se çfarë përfiton pala shqiptare Durrësi këtu dhe gjithë Shqipëria. Ndërko, punimet pritet të fillojnë në verë, nëse realizohet, çfarë do të ndodhë? Atëherë, ju thatë që fillon në verë. Dhe një pytja shumë e thjeshtë. Këtu, unë përsëri do të bëj një kundërpytje. Atëherë, në që si fillojnë në verë, ku fillojnë? Dhe po të shohësh, ato do fillojnë në gjirë dhe do fillojnë me njëherë me ndërtimet. Pra nuk është porti, objekti kryesor. Porti është mbulesa e si thua kopertura e vjedhjes, sepse do fillojnë direkt me ndërtime. Dhe këto ndërtime për hir vërtetës, me që janë të përjashtuara nga gjithë takat dhe ekskluduara nga gjithë taksat dhe falet dhe toka, me thënë të drejtën shpërndeshme dhe operatorët tan turistik që janë pranë Gibit dhe shkojnë deri në gjithë gjyrin e Durrësit. Sepse është e papranueshme që gjithë gjyri i Durrësit është investuar nga operator turistik shqiptar dhe tuaj me paratë e tyre duke paguar dhe taksat shtetit, dhe vjen një mik i Ramës dhe fillon investimin direkt me ndërtimin dhe i përjashtuar nga taksat. Fundja, kjo është një konkurrencë e pandeshme, se nesër në treg kuptohet që miku i Ramës është i favorizuar në krahasim me operatorët turistik që kanë 30 vjet në Durrës. Pra kjo që ju thatë është një tjetër argument që kjo është një gjë e cila bie ndesh edhe me parimet, por me të gjitha tregon qartë gjëën e madhe që do të bëhet. Për sa i përket pyetjes që bëhet, unë di që presidenti e ka kthyer ligjin. Kam kërkuar që të shoh që parlamenti ka rivotuar apo jo, por nuk ka shpallje. Deri tani pak unë nuk e gjej dot shpallje të mbasi të rivotim në parlament, pra dhe nuk kam një kontratë përfundimtare të bërë me firmën e marr. Pra gjithë gjëja deri tani është në projekt RD, por qëllimi është i qartë, të vjedhë kjo pasuri shqiptare. Ju keni përmendur gjatë fushatës tuaj edhe projektet e rilindjes urbane. Njëri prej tyre është Belira. Pikërisht gjykata e apelit ka dhënë një vendim për të pasur hetime të mëtejshme 3 mujore. Me të gjithë këto projekte, çfarë do të bëhet nëse vjen në pushtet qeveria e Partisë Demokratike? Është thënë dhe nga zoti Basha që të gjitha këto projekte do të rishihen dhe kuptohet do të ndiqen ligjërisht. Por në çështë do të flasim për projektet urbane, sot Shqipëria të gjithë sheshet i ngjajnë shumë njëri tjetrin. Janë projekte që për hir të vërtetës, pavarësisht një imazhi të momentit, janë projekte të cilat kanë shërbyer për korrupsion dhe për të vjedhur para publike. Në çështë do të shohim projektet që janë bërë në Durrës, bëhet fjalë që Bashkia e Durrësit ka marrë shumë para. Në fakt në këto 8 vitet e qeverisë demokratike, po realisht edhe në 8 vitet e qeverisës Rama. Mos harrojnë që ato kanë marrë grande të pak kushtëzuara në minimumin e 4 milion dollar në vit, në 8 vite janë 32 milion dollar. Qoftë do shohim kemi vetëm investime në zonën e qendrës, ku këto para nuk janë kthyer në shërbim, por janë thjesht për fasada dhe nuk e kanë shkuar qytetarët. Nëse ose dalin në lagjet e Durrësit, sot në lagjet periferike kemi akoma rrugë në errësirë të pashtruara. Këto janë do thoja lagje në pikë të hallit, ku në 20 vite të qeverisjes lokale nga Partia Socialiste nuk ka ndryshuar asgjë në jetën e tyre, përveç investimeve të tyre personale, të banesave të tyre, investime publike mungojnë pothuaj tërësisht. Dhe është për të ardhur keq se këto para duhet shkonin ndër për këto zonë, se me thënë të drejtën të gjithë qytetarët të Durrësit paguajnë taksa, paguajnë gjelbërimin, paguajnë taksat lokale, paguajnë ndriçimin, dhe të shërbim nuk e kanë. Kjo është për të ardhur keq, kjo është një vjedhje dhe ndofta qeverisë arshme i takon që të merren edhe me këtë problem. Të merren dhe për të parë sepse këto para publike kanë shkuar vetëm në një drejtim. Dhe po të shohësh janë gjithë investime në beton dhe investime të ripërsëritura shpesh herë, thjesht dhe vetëm për mënyrë fitimi. Sepse nëse një investim e ke bërë para një viti gjysmë dhe janë harxuar para publike miliona euro, atëherë nëse pas një viti gjysmë përsërit, atëherë minimumi duhet të themi që ai investim i parë ka qenë i gabuar, dhe nëse ka qenë i gabuar, mban dikush përgjegjësi se janë para tona, nuk janë para që ne ka falur dikush ose para atyre që kanë bërë. Pra që në këtë moment duket që duhet në qeveri së hashmi takon një e duhet të bëj patjetër që të vi para përgjegjësisë. Dhe gjëja e parë që ka premtuar zoti Basha, të cilin këtë vendim të tij në përshëndetje, është që të bëhet një ligj ku nuk mund të që një pushtetar mos marrë përgjegjësi, qoftë edhe me pasurinë e tij kur bën dëm
publik. Pra, siç kemi edhe rastin e Beketit, nëse Shqipëria humb 110 milionë euro thjesht për një tek të kryeministit, po si ka mundësi mos pa një përgjegjësi. Ktu sot të marrin dhe të dënojnë, por kur përplas makinën, dhe nuk marrin me të dënojnë kur harxhon 110 milionë euro për nga aparati publik. Pra, kjo gjë besoj që duhet bërë. Kjo është një arsye e madhe sepse Shqiptarët duhet të votojnë ndryshimin, se me thënë të drejtën në këto 8 vite, ato kanë folur shumë për pandeshkueshmërinë. Është një moment që më 25 prill të vendojë ndryshimin dhe të vinë ndeshkueshmëria për të gjithë zyrtarët e korruptuar në këtë vend. Një nga deklaratat e të kryeministit Rama është që nëse ai largohet, rindërtimi do të mbetet në mes. A është vërtet kjo? Kjo është e kam dëgjuar këtë deklaratë të zotit Rama dhe është për ta rrokej. Si ka mundësi që një kryeminist i një vendi të kërcënoj me jetë popullin e tij? Kjo vetëm Shqipëri më ndodhë dhe një njëri si Rama mund të bëjë. Sepse të kërcënosh për rindërtimin, por edhe për shëndetin, që në qëse do fitoj partijet demokratike, nuk do të bënë, kjo është qesharake, po të regon dhe nivelin e ullët, ose halin e malë që ka zoti Rama. Sepse duhet të thënë që rindërtimin do të vazhdoj, se ato para që Bashkimi Evropian dhe miqtë tanë Evropian kanë akorduar për Shqipërinë, nuk janë para që janë dhe zoti Rama, po ja dhanë qytetarëve Shqipërisë dursit e më gjërë, që do të thotë, kur ne bëm llogarit qeveria shqiptare dhe shkoj kërkoj para publike, kuptohet që u llogarit çdo metër katror i dëmtuar në Shqipëri. Të paktën kështu u tha. Dhe atëherë, këto para që janë marrë duhet të përkthehen në ndërtime për banesat e dëmtuara apo edhe objekte të tjera që janë dëmtuar, sepse janë dhënë parat. Pra kjo nuk është një, si thua, një sukses i Ramës. Vetëm gjë suksesi i tij do ishte nëse do të menaxhojë mirë. Po edhe ke menaxhimi, çfarë kemi parë? E para, qytetarët në shpesh ankohen se nuk përmarrin të njëjtën sipërfaqe rindërtimit. Nga 36 pallate, 2 kanë filluar. Mos harrojmë që shkollat që dikur bëhen me 1.1-1.2 milion euro sot po bëhen me 3 milion euro në të njëjtën sipërfaqe. Pra kemi vjedhje edhe në veprat publike. Pra edhe menaxhimin e parave të dhëna ai po bën shumë keq. Qytetarët e Durrësit do shohin ndryshimin e madh pas 25 prillit kur rindërtimin ta bëjë qeveria e ardhshme. Për sa i përket pandemia kuptohet që do vinë një moment që do të përfundojë, nuk mund ta kërcënosh kur me jetë një popull pse voton me bindje për ndryshimin. Duket se sot ne kemi dy Shqipëri, njëra është ajo që na përshkruhet me projekte 3D dhe më pas edhe me deklaratat e kryeministit Rama dhe tjetra ajo e varfërisë që ofron opozita. A ka sot socialistë pa kënaqur? Po, kjo është vërtet. Atëherë perceptimi popullor është i qartë. Pavarësisht sa do të mbulohet Rama që ta bëjmë projektet 3D me aeroportet dhe me portet, perceptimi është i qartë. Të gjithë shqiptarët sot janë më të varfër. Janë më të varfër, janë të dëshpëruar dhe pa shpresë. Ky është fakt. Sa do të mundohet Rama, nuk do të mundohet. Atëherë unë shoh në takimet që kam pasur që ka shumë qytetarë që kanë votuar dikur Ramën për ndryshim, nuk e gjykoj për keq, sepse me thënë të drejtën unë kurrë në bindjen time nuk i urrej ato që janë socialist, pavarësisht se do dëshiroja që të ishin demokrat, por ama një gjë të me bindje që bëjnë mirë që këtë radhë votojnë ndryshimin dhe unë më ka pëlqyer shumë ideja e qytetarëve se e ndjej. Ato këtë radhë nuk është se po votojnë kundër të majtës. Ato po votojnë kundër një kryeministri i cili ka abuzuar shumë. Dhe do të thoya që Rama vet nuk ka lidhje fare me socialistat apo me Partinë Socialiste. Ai është një person i cili ka marrë peng si Partinë Socialiste po dhe gjithë Shqipërinë. Më kujton mafiën e viteve 80-90 ku është një kupol sipër dhe ky është krye mafiozi dhe në mënyrë kapilare ka shtrirë të gjithë njerëzit që vjedhin emër të tij. Një herë në 4 vjet dalin të kërkojnë vota me blerë dhe pastaj kërkojnë të vinë të rrinë në pushtet dhe të vjedhin në 4 vjet tjerë. Unë besoj që dursakët do të zgjohen, do të kuptojnë që ky mekanizëm nuk duhet të funksionojë më se është për të mirën e jetës tyre. Se nëse ato një moment do të mendojnë që kjo është një luftë ndërmjet të djathtës dhe të majtës ose ndërmjet PD-s dhe PS-s, janë shumë gabim dhe unë e them me sinqeritetin më të madh. Këtë radhë nuk është luftë ndërmjet PD-s dhe PS-s. Duhet ta kuptojnë shumë mirë, nuk ka lidhje me bindjet. Ka lidhje që duhet të heqim një njerëz që është kriminal. De facto e ka treguar me vepra që e ka vërfëruar këtë popull në atë derexhe të cilën unë e shoh të vështirë rikthimin. Nëse dhe këtë radhë qytetar nuk do ndërgjysohen, mund të vi ke punë me sigurt se e ndjej fitoren kudo që takoj. I bëj thirrje edhe atyre pak njerëzve që mendojnë që
kjo është një luftë ndërmjet të majtës dhe të djathtës. Jo bëhet një luftë ndërmjet për të luftuar të keqen. Ky është një keqje që kanë zaptuar, e kemi në kurriz të gjithë, të majtë dhe të djathtë dhe ne duhet ta largojmë. Kjo është thirrja që unë bëj qytetarëve të Durrësit. Të heqim këtë të keqje që kemi në kurriz. Të heqim këto mafioz, të cilët na kanë marrë qytetin dhe gjithë Shqipërinë. Mos harrojmë që po na kërkojnë votën, po na vinë të derës së pilë me ato para që na kanë vjedhur në 8 vite dhe po na thonë urno para, më le të vjedhë 4 vjet. Në qoftë qytetarët nuk e kuptojnë që kjo është një luftë ndërmjet të mirës dhe të keqit, më do mbi shumë keq. Unë jam I bindur sepse shoh shumë njerëz që kanë ndryshuar dhe 25 prilli do t'rregojë që dursakët janë të mençur, shqiptarët janë të zgjuar dhe ne së bashku do ta heqim të keqin. Nuk bëhet fjalë që do dalë Igli Cara për Lulzim Basha deputet. Bëhet fjalë që duhet të largojmë Ramën. Ky është qëllimi I parë. Të tjerët pastaj do t'i rregullojmë mbrapa. Nisë me diel janë zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Cili është mesazhi për bashkëqytetarët, po kështu edhe për palët politike, pavarësisht e ju një përfaqësuesi njerëz prej tyre? Atëherë, pak a shumë u mendova ta jap. Unë mendoj që sistemi I cili ne kemi zgjedhur pas vitit 90 quhet sistem demokraci, kur pushteti vërtet është pushteti I njeriu që ka votën. Pavarësisht se mburret Rama që unë jam një pushtetshëm dhe jam njëri I fortë. Pushteti vërtet është te unë të tjetë të gjithë qytetarët e vinë, sepse me thëtë në drejtën pushtetin e japim ne njërë në 4 vjetë. Dhe njërë në 4 vjetë duhet me ndohem I mirë. Në qovë se dikush me ndonë që do rinë shpi se këto janë të gjithë njësoj e ka gabim, politika ndikon ke jetë atyre. Nesër nuk kanë të drejtë anë kohën në qovë se Rama dhe vazhdoj me këtë dhunë, sepse I po mundohë të mbaj pengë. Duhet kuptoj që vot atyre është diçka që nuk I shërben vetëm familjes, si shërben shoqërisë, si shërben qytetit. Duhet të reagojë njeriu kur shef veprime, se edhe me socialistët ku ulëm dhe bisedoj, të gjithë thonë që janë bërë gjitha gjërat gabim. Nuk ka si politikë sociale, nuk arriti pensioni, është pagash, njerëzit janë siç thanë të varfër, ka rritet çmimeve, mezi po shtyn jetën. Po atë njeriu reagon. Ku është reagimi? Kemi zgjedhur votën. Sepse me thënë të drejtën, në demokraci është vota ajo, sepse dikur zgjidhemi me luftë. Në demokraci është vota. Dilet njëherë në 4 vjet dhe votohet kundër të keqes. Ky është rasti për treguar që shqiptarët janë bashkë kundër të keqes. Unë uroj shumë që 25 prill asnjë shqiptar mos rrinë në shtëpi, të dalin të votojnë. Unë do të uroj që të votoni numrin 9 Partia Demokratike. Po gjithsesi, unë mendoj që e para është largimi I Ramës. I bëj thirrje të gjithë qytetarëve Durrësit që të dalin të votojnë. Nuk mund t'i haqin të drejtën vetës, që të ndikojnë për jetën e tyre dhe të gjithë tafër. Unë uroj suksese dhe falenderoj për intervistën. Faleminderit.